Në protestin e 7 korrikut, ju deklaruat që për Zotin Basha nuk do e ftonit ose do i thonit që të qëndronte i distancuar nga ajo protest. Në 12 nëntor, duhet vi Lulzim Basha, Gazmend Bardhi, Engeleta Libeaj në protest bashkë me demokratët? Të gjithë mund të vinë përveç Lulzim Bashës, i cili do të sqaroj akuzën e të mërshme që ka. Të tjerë janë antarë të grupit, antarë të Partisë Demokratike dhe nuk mund të marrin leje mua ata që të protestojnë kundër qeverisë. Lulzim Basha ka një akuzë të mërshme, ka deklaruar që nuk është e vërtetë, po nuk ka dhënë asnjë fakt, asnjë provë për ato akuza konkrete që ekzistojnë aty. Dhe hetimi këtu nga selia po vazhdon. Kështu që mendoj se është shumë i detyruar të zbardhë, të ketë burrëri, të tregoj edhe në qofë se i takon me hybrena, ose të shpalet, e kam thënë dhe njëherë, i penduri drejtësis dhe fiton letësira, por të tregoj të vërtetën. Kjo është kushtë.